Ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedoni Samuel Xhbogar theksoi se Bashkimi Evropian shikon me optimizëm përpjekjet të cilat i bën qeveria lidhur me problemin të cilin e ka Greqia me emrin e Maqedonisë. Ai tha gjithashtu se komuniteti ndërkombëtar nuk mund të ushtrojë presion ndaj Greqisë për të lejuar pranimin e Maqedonisë në NATO. Sipas tij, Maqedonia dhe Greqia duhet që përmes dialogut të zgjidhin çështjen me emrin dhe çdo vendim apo çdo marrëveshje që nuk është e kënaqshme për të dyja palët nuk është zgjidhje adekuate. You know, as the European Union we are not engaged in Komuniteti ndërkombëtar kur nuk punon me presion. Mendoj se është gjithmonë më mirë të zgjidhen çështjet përmes dialogut dhe të gjendet zgjidhja që i bën të dyja palët të kënaqura. Nuk ka zgjidhje kur njëra anë është më e kënaqur se tjetra. Kompromisi bazohet në parimin e zgjidhjes nga të dyja anët. Kjo është e vetmja mënyrë që mund të realizohen zgjidhjet afatgjate. Në ndërkohë, ndërmjetës i Kombeve të Bashkuara në bisedimet për çështjen e emrit midis Maqedonisë dhe Greqisë, Matthew Nimitz, caktoi takim me përfaqësueset e dy vendeve në Bruksel me 11 dhe 12 tetor. Takimi është pjesë e angazhimeve të Kombeve të Bashkuara që të ndihmojë të dyja palëve të gjejnë zgjidhje të përbashkët e të pranueshme për çështjen e emrit. Fillimisht bisedimet u planifikuan për javën e ardhshme, por u anuluan dhe u ricaktuan për 9 tetor. Raundi i ri i bisedimeve vjen në periudhën e klimës së përmirësuar politike midis Maqedonisë dhe Greqisë, si dhe pritjeve optimiste nga Shkupi, Athina dhe Washingtoni për të dhënë fund kontestit shumëvjeçar.